Fabrika e birës Koça është tashmë pjesë e guidave turistike, si një prej pasurive më të mëdha jo vetëm në qytetin juglindor të Korçës, por edhe më gjerë. Ajo vazhdimisht është objekt vizitash nga turistë huaj, që kanë kureshtje për mënyrën se si bira të cilën e shijojnë ai shumë, vjen deri në tryezat e tyre. Vizitorët më të rinj të fabrikës së birës Korça kanë qenë 60 turist nga Greqia, të cilët pasi vizituan gigantin teknologjik dhe shijuan birën e freskët, shprehën dëshirën që kjo birë të depërtoj sa më shumë edhe në tregun grek. Shtini jashash, ine para poli kali bira. Bira është shumë e mirë dhe e gjithë fabrika ishte e pastër. E vetme gjë që dëshiroj, është që bira Korça të shitet edhe në Greqi. Aty kemi edhe birat atjera që prodhohen ose shiten, por mendoj se edhe kjo birë duhet të jetë pa tjetër në dyqanat e Greqisë. I love beers. Unë i adhuroj birat. Fabrika në Korçë është shumë e pastër, e organizuar dhe ka atmosferë të këndshme, shumë speciale. Jo të rëkostasio të rëllet. Është herë e parë që vizitoj Korçën, më pëlqeu shumë që nga qyteti deri te fabrika, rrugicat, pazari, arkitektura. Edhe fabrika më pëlqeu shumë, aty mësova dhe parë si bëhej dhe prodhoi bira e shijova shumë. Kemi mbetur me mbresa shumë të mira nga kjo fabrikë dhe kemi kaluar shumë bukur së bashku me një shoqëri të mirë. Unë e preferoj shumë birrën dhe e njoh. Ishte e lehtë dhe e shijshme dhe shumë e mirë. Shija ime është e birrat pak më të ashpra, por kjo birrë më pëlqeu jashtëzakonisht shumë. Fabrika e birrës më pëlqeu nga teknologjia dhe nga fakti që e pash me syrin tim prodhimin. Burri im e pëlqen shumë birrën, por dhe mua më pëlqeu jashtëzakonisht, pasi ishte e lehtë e mirë. E kthyer tashmë në një atraksion turistik ku çdo javë pret dhjetra vizitor. Bira Korça, e njohur dhe e garantuar për cilësinë që ajo ofron, ka befasuar turistët grek të cilët e morën vetë edhe e birën ambalazhuar për ta konsumuar në vendin e tyre.